Ditë e diel, 24 mars 2024. Në orët e pasdites, i Stogu dhe gjithë Kosova u trondit nga lajmi hidhur. Pran varrit të babait, i dha fund jetës së tij Triumf Fadil Ferati. Gjithçka u vesh në të zezë, buzëqeshja e të gjithëve u shua pasi ky lajm mori vend. Edhe qielli u mbulua me të zezë dhe natyra humbi shkëlqimin e saj. Triumfin të gjithë e ka njohur si djalë të urt, i mençur, i edukuar dhe një djalë i shoqërueshëm. Vdekja e tij tragjike ishte e papritur nga të gjithë, si për familjarët, po ashtu për shoqërinë dhe gjithë ata që dëgjuan për mënyrën se si ndroi jetë. Përjetojnë dhëmjen e madhe në shpirt dhe ajo dhëmje e shpirtit po ekspozohet për mes ftyrave tona të cilat janë të ngrysur, janë mahzon, nuk na shkon menja kërku tjetër veç te ky. Si ka ardhë vdekja në këtë mënyrë, në mes ti dhe Zotit ne nuk mund të përzihemi. Ajo është një caktim që nuk mund të ndryshojnë. Mirë për lusim Zotin dhe lëshon u që këte ta falë, ta mshiroj, ta shoqëroj në gjennet me njerëzit e mirë, për mirësit dhe mundin që e ka bo gjatë jetës ti në të mirën e poplët, e jo vetëm të poplët tonë, të të komunës tonë, por edhe të poplët të Ukrajinës e veneve tjera ka e ka shëtit në përbot në bazë ba mirësit dhe humanizmi. E lusim Zotin dhe lëshonu që familjes, nanës, vllavë, motra, gjithë farefisit, Allahi t'ju jep sabër. Zoti ju lash, inshallah Allah në gjënësh. Një ditë pas, me 25 mars, familja Ferati hapi dyert për ngushëllime, për më të dashurin e tyre. E
e me të dëgjuar për këtë lajm të hidhur, familjar, miq, dashamir dhe qytetar nga e gjithë Kosova, morën rrugën për tek familja Ferati për t'ju shprehur ngushëllime. Ngushëllimet në adresë të familjes Ferati po vjenin nga e gjithë Kosova dhe bota. Personalitetet të njohura nga politika dhe fushat të tjera shprehën ngushëllime përmes rrjeteve sociale, duke mos munguar më pastaj as në ditën e varrimit më 26 mars. Marsi, ditë e rëndë për të gjithë. Numër i madh i qytetarëve morën pjesë në varrimin e Triumf Ferati. Si në shumë qytetarve, në Varre mori pjesë dhe presidentja vendit Vjosa Osmani dhe përfaqësues të komunave, institucioneve dhe partive politike. Në këto momente të rënda, të gjithë qëndronin afër Besës dhe Ilirit, motrës dhe vllaut të Triumfit, dhe afër gjithë familjes, por ja që pesha e dhëmbjes ishte më e madhe.
Na u ka thy shpirti, na është kallë zemra. Hoxh Nexhmedin. Problemet që i keni ju mundojnë, tregojnë njani tjetër dhe njëherë për thamë, tregojnë atyre që kanë përvoj, tregojnë atyre që kanë pas problemet e juaj e qësh i kanë zilë, dhe kështu do të ndimbojmë njani tjetër, do të ndimbojmë popullin, do të ndimbojmë këtë veni cili ka shumë nevoj për juve. Zotë ju rujtë. Lam të mirë, Triumf Fadil Ferati, gjithmonë do të jesh në zemrat tona.